Kolegen Klodiana Lala e fillimisht për ta pyetur me prezencën në SPAK të zyrtarit të lartë amerikan. Klodit, përshëndet, cilat janë informacionet dhe detajet për këtë çështje fillimisht? Po, nisi da përshëndetje. Zyrtari lart amerikan Todd Robinson sa po kalon ambientet e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, për afro 2 ore ai ka zhvilluar një takim me zyrtarët më të lartë të prokurorisë posaçme dhe konkretisht me kreun e prokurorisë posaçme zotin Altin Dumani, si dhe me një numër të lartë të prokurorëve. Sipas të dhënave jo zyrtare, sepse deri më tani institucionet nuk kanë reaguar, është folur pikërisht për punën e prokurorisë posaçme, por edhe mbështetjen që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë prokurorisë posaçme, por po ashtu edhe këtë institucionit të rëndësishëm të krijuar në kuadër të reformës në drejtësi dhe që po heton zyrtarët më të lartë të shtetit. Todd Robinson është ndihmës sekretarin mbron ndërkombëtare të narkotikëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai ka folur për çështje konkrete dhe për bashkëpunimin që do të ketë mes prokurorisë së posaçme, por edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në luftën kundër narkotikëve, por edhe me koordinimin që do të ketë mes institucioneve të ndryshme me qëllim goditjen e grupeve kriminale, por jo vetëm, edhe ndihmën që Shtetet e Bashkuara Kurat Amerikës i japin prokurorisë posaçme si një institucion që është krijuar për të goditur krimin dhe korrupsionin në nivelet larta. Dhe sikur se dihet, prokuroria posaçme ka një numër të lartë çështjesh hetimore që kanë të bëjnë jo vetëm me ndëshkimin ndaj zyrtarëve të lartë, përfshin korrupcion apo vepra tjera penale, por edhe me çështje hetimore që kanë të bëjnë pikërisht me goditjen e grupeve kriminale të përfshirë në narkotik apo në çështje të tjera. Po, Klodi, ish ministri Nasip Naço është paraqitur sot në mëngjes në SPAK. Çfarë informacione ka?